Bësh pak, për çdo tabelë ARK-s, për me i kthyer edhe i konvertuar, nëse keni durim tashmë dëgjues se të kum dëgjuar deri në fund, për çdo tabelë ARK-s ne kemi pas presione prej nga më të ndryshmeve. Ta themi edhe për faktorin ndërkombëtar, po edhe për atij amerikan. Nëse ja harroni. Pra, nëse ju thoni që marrveshjet të tilla kanë ekzistuar më parë. Kanë ekzistuar, presioni ka qenë mos më implementuar. Astrid, Astrid, po kanë ekzistuar. Presioni ka qenë mos më implementuar vendimi i kohës sa Agim Veliu. Po, po, alom që ato kanë ekzistuar, ta themi si tekst, si marrveshje, në rregull. Janë implementuar. Mirë. Po si janë zbatuar? Tashti. I ke dy ka bëu dikush, i ke dy marrveshje të cilat kanë qenë tekst. Sot i ki obligime edhe për të zbatushme rreshe të cilat janë zbatuar, s'ka ndryshu dhe për të cilat divizia vetë vendosje ka organizu peticion. A ka ndryshu diçka në tekst? A nuk ka ndryshu? Unë e di që ka ndryshu në tekst, s'po themi janë zbatuar. Astrid, Astrid, plani i zbatimit për pro të kësaj marrveshje të energjisë. I marrveshje sa shim thotë. Të energjisë. Marrveshje sa shim thotë të energjisë. Po mirë dhe. Po vetë të di. Po nuk po them ju. Da e cila si në shbotë në në shkrimë. Po qaj president që e përmend ti ka bu shumë marrveshje bastre. Kur rasiona su zbatu në Kosovë. Bi 5-16. Që ka me të bu? A di se marrveshje në kim? Mu s'ki qa me bu, që atëni me mbojnë vetë që këni thonë. Që atëni me mbojnë vetë që këni thonë. Si zbatojmë ato dhe kena me ndryshu. Edhe te zotri më shkolla i duam përgjigjesh në disa teza që i ngriti. Tha, është kundër asociacionit. Në thelb, çdo aktivist i lëvizë vendosje. Në organizatën tonë, zotri më shkolla është kundër asociacionit i cili ka kompetenca ekzekutive dhe e cila në ndërkohë pra mund ta krijojë një republikë srpska në Republikën e Kosovës. Domthon këto i madh dhe i vogël e din. E para, e dyta. Pse si e zën shumë kundër drafte? Çe kallëzojnë. Pra kur kemi ardhur në QVI, ne kemi ardhur me premtimin që ose me e zhbo komplet asociacionin e pastaj gjatë rrugës kemi thonë së paku nëse domi është i madh për Republikën e Kosovës, nuk duhet jemi shkaktarët, atëherë duhet t'ia heqim çdo kompetenca ekzekutive. Sakt. E tjetra, po, unë mendoj që është problem kryesor, problem themelor i Republikës sonë, pra asociacioni. Dhe për të nuk ka fjalë. Pra pajtohem edhe me mushkullajnë, pajtohem edhe me Astritin, edhe me këtë dëqoft i cili thotë që është problem. Ta shti, kur është problem, duhet të qasim i problemit, duhet të shojnë fenomenin, duhet të analizojmë pra në të gjitha anët këtë marveshje cila mund të konsiderohet problematike. Dhe në këtë aspekt, pastaj, kur thëtë për shkakun zotri Mushkolaj që me qenë se ju e keni kundërshtu dhe në fund ju thoni që nuk ka asociacion, në ndërkohë e keni pranu marveshjen bazike ose jeni dakordu për marveshjen. Po, po, dhe që këtë ti për dalë. Mos haroj një gjopë, për shambull, vetë Kurti, shpesh ere ka thonë një gjopë, që thotë që marveshja për asociacionin. A moj, vesh një sekund, po, për të ndërhy, se sa ju këtë të folë, unë kesh të halakat, të lypë. Gjdo të akordim eventual në dërmjetë Kosovës dhe Sërbis, mbi qështjen energjisë, nuk do të ndryshoj as edhe një presje për te asaj që tashmë është akurduar në Bruxelles në vitet 2013-2015 Besnik Bislimi. Plani i zbatimit tashon, nëse më keni ngu.